Në fakt, duke pritur kombëtare, nuk jam vetëm unë, nuk jam mediat e Tiranës, por jam dhe tifos, është Besniku nga Zvicra, nuk e di sulqin e se dëgjoni, Besniku ka ardhur nga Zvicra për të pritur në aeroportin Nën Tereza, për të pritur kombëtar dhe bileta ti në fakt është rezervuar deri të martën, pasi edhe të hënën do ketë fest në Tiranë për shkak se do jetë ndeshja e fundit, Altini e cila do të luhet me Ishujve Faroe dhe sigurisht festa do jetë më e magjishme dhe sigurisht do të pritet edhe atmosfera e tjera. Altini, nëse më dëgjon? Besnik, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëserdhe dhe urime për kualifikimin. Faleminderit gjithashtu. Gjithë vendanin ban. Për gjithë shqiptarët, si është festuar në Zvicër, shokët e tu dhe familjarët e tu në Zvicër, si kanë festuar? E kam pritur shumë mirë, si që kemi pritur edhe këtu në Shqipëri, po? Edhe e, pasaj presim qunat nëse vinë këtu në aeroport të shofin. Vetëm pak kamerën më në drejtë që të dalësh në qendër, se më del anash, po më del pozicion jashtë loje. E ke mirë besaj, po. Okay. E ke mirë që të shikoj, e gjithë Shqipëria, të gjithë qytetet, gjitha ne kanë festuar për ekipin kombëtar. Kush ishte lojtari më i mirë për ty në ditën e sotme? Besoj, për mua mbrojtësi se luaj edhe unë në krah, mbrojtës Mita i ka qenë shumë mirë. Mita, ja. Edhe besoj se ka bërë kualifikim shumë bukur, por edhe Seferi edhe Çikaleshi nëse ka bërë gol. Po, normale. Do rish ndeshjen me Ishujve Faroe, Besnik? Po, do të jem në stadium, kam nxjerr biletë dhe do të. E ke prerë biletën? Ku e preve biletën? Po, jam bërë tifoz i, jam antarësuar në FSHF për tifozat se jon. Po. I kam marr dy biletat. E ke pozicion mirë apo jo 20 e ku e ke në ballore? Në E-nishën e 2, më duket. Nuk që ke keqë, do e shijo ke festën e ekipin kombëtar. Por në adi do të ketë një koncert, i cili do tjetë para ndeshjes, në pushim të ndeshjes dhe një orë pas ndeshjes. Do jetë një festë të çmendur ditë në hënë për ekipin kombëtar në Shqipëri. E kam parë sot, se kam qenë sot në stadium. Po? Rësisht, kam shkuar atje për të pirë kafër edhe për të shikuar vetëm stadion, se s'kam qenë kur në Air Albania për para. Po? E, ka qenë aty asambleja, do më thonë, edhe ka qenë shumë atmosfere mirë. Ka shti pak qarë, më thonë drejt. do vinë tjerë njërës nga Zvicra, tifos nga Zvicra, a do vinë? Po, sigurisht, e kam edhe unë e shokun për shemblë se vjen e përshëndes këtu Flori. Po, ku e ke? Shemblë, është edhe ai në Zvicër, në Shqipëri. E kuptoj, spektakolare. Por në kampionatin Europian, Shqipëria, qa vendi shkon? Po, besoj, a kualifikohet në grup? Sa më largë, vla. Sa më largë, e? Shpresojmë të qunat, kam bërë kualifikim të bukur shumë. Okej, mirë, ma kalo pak gazetarin Vatnika, të lutëm. Faleminderit shumë, ju përshëndes. Faleminderit edhe unë të përshëndes dhe kënaqësi që ishe me ne. Edison,